Pranvera Mameta, Berisha nxjerr prapaskenat dhe i dërgon ultimatum opozitës, të marrë çdo mas. Ish-kryeministri Sali Berisha u shprehur se nuk ka një marrëveshje as Rama Meta dhe as Rama Basha, pasi këto janë gënjeshtra që i ndan vetë kryeministri për të manipuluar njerëzit afër tij. Mëtej, Berisha paralajmëron dhe i bën apel opozitës të jetë më ashpër pas pandemisë dhe madje të përgatitet për protesta edhe më të ashpra se ato në vitin 2019 me mjete agresive të mosbindje civile. Marrëveshje Rama Meta personalisht to i hap Edi Rama. Ai për të mashtruar njerëzit e tij përreth. Një ditë i thot që drekova me Metën dhe Rashdakort. Pastaj i thot fola çerekore në telefon me Lulzim Bashën dhe Rashdakort. Kjo tregon panikun e tij dhe tregon pa kënaqësi në të gjitha shtresat e popullsisë, por masive edhe tek socialistët e vërtet. Kjo i ndjen dhe di që po i rrëshqet toka nën këmb. COVID-19 nëse fizikisht do të mbrohet, politikisht do e thërmoj. Unë në Shqipëri kam kritika vetëm për një njeri, vetëm për Edi Ramën. Unë qëlloj fuqishëm sepse e konsideroj një gjëm kombëtare. I gjithë fokusi im është tek ai dhe dy persona rreth tij. Nuk njohin as një ligj, as një standard, as një moral. Po shihni çfarë bën me teatrin. A e bën një i civilizuar atë? Unë e kam thënë që është i majt, por kjo nuk ka penguar që të kemi një koalicion qeveritar. Ne realizuam objektiva të mëdha, hoqëm vizat, transformuam infrastrukturën. S'mundem us jem realist. Duhet të përgatitet për ato që quhet all out war. Luft globale kundër kësaj qeverie, të gjitha mjetet e mosbindjes civile për rëzimin e kësaj qeverie, të shpëtoj Shqipërinë nga COVID-19 dis, shumë herë më i keq. Shumë herë më agresive se ato të 2019-ës, nëse vitin e kaluar ikte në skrapar dhe mokur, këtë vit së meren masa që Rama mos vi në qeveri. Të gjithë të japin ndihmën e tij. Janë të gjithë mirëpritur në opozitë. Çdo politikan ka të drejtë dhe grupi politikanësh kanë të drejtë për sistemin ligjor që besojnë më shumë. Unë kam mbështetur plotësisht angazhimin e opozitës në reformën zgjedhore. Në 15 detyrat e ngarkuara nga BE, samiti i BE, vetëm një prej tyre ka të bëjë me pjesëmarrjen e opozitës. E pafalshme që opozita të jepte Ramës shansin që ta akuzonte dhe nuk po merr pjesë në reformën zgjedhore. Këto ndryshime ligjore ai po i varros me kanabizimin e Shqipërisë në pranit të përfaqësuesit të BE-s. Në ditën e Europës, pafytyrësisht shpalli kanabizimin, kanabizimi është varrosja e zgjedhjeve. Opozita të marrë çdo mas për të përmbysur sa më parë pushtetin e qeverisë mbi krimin dhe drogën. Revolucion në rrugë dhe pastaj në zgjedhje, ka thënë Berisha.